Unioni Kristian Demokrat dhe Kristian Social CDU CSU në Gjermani ka shprehur shqetësimin për krizën e brendshme politike në Shqipëri dhe për zgjedhjet lokale që do të zhvillohen pa opozitën. Në një deklaratë të përbashkët për agjensinë e lajmeve Deutsche Welle, dy deputetët gjerman, Johann David Vadepul, zëvendës kryetari grupit parlamentar CDU-CSU dhe Christian Schmidt, raportuesi për Shqipëri në Komisionin e Jashtëm dhe ish minister federal nga radhët e CSU-s, kanë sugjeruar shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Po e vëzhgoj me shqetësim të madh krizën e brendshme në Shqipëri. Për të ardhmen europiane të Shqipërisë nevojitet dialogu mes qeverisë dhe opozitës. Për këtë të dyja palët duhet të afrohen me njëra tjetrën dhe të jenë të gatshme për kompromise. Protestat e përsëritura në Shqipëri janë një shenjë pakënaqësisë së shumë qytetarëve. Ne bëjmë thirrje që protestat të jetë paqësore. Aktet e dhunës i dënojmë thellësisht. Është përgjegjësia e vendimarrësve të politikës që të sillen të arsyeshëm në këtë situatë dhe që me të gjitha forcat të përpiqen për ta qetësuar gjendjen. Nëse kjo nuk do të ndodhë, ekziston rreziku që vendi të mbyllet rruga drejt Evropës. Dy politikanët e CDU-CSU kanë shprehur gatishmërinë për të dhënë kontributin e tyre në hapjen e një dialogu mes qeverisë dhe opozitës. Ne jemi edhe më tej të gatshëm që të kontribuojmë për hapjen e një dialogu mes qeverisë dhe opozitës për të kapërcyer krizën, por kjo mund të funksionojë vetëm nëse të dyja palët hyjnë në bisedime pa vendosur parakushte. Gjithashtu, nuk duhet të përjashtohet asnjë temë. Zgjedhjet pa pjesëmarrjen e opozitës janë problematike në aspektin demokratik. Prandaj duhen vënë në tryez të gjitha opsionet që u garantojnë qytetarëve mundësi të vërteta për të zgjedhur në zgjedhjet lokale. Këtu hyjnë edhe masat të jashtëzakonshme, si për shembull shtyrja e datës së zgjedhjeve lokale. Dy politikanët gjerman theksojnë se bashkësisë ndërkombëtare nuk i interesojnë konfliktet politike ndërpartijake, por stabiliteti demokratik.